Late Night Show! E çfarë natë. Ajo është një moderatore, është një ishmis, është një blogere, është edhe ajo më duket ka pasur një dyqan bulmeti, por nuk i heci te lagja, ka qenë te parku, më duket se do të hapi diçka në John Lick, më duket një dyqan me rrobat përdorura gjermane. Me gjitha të, për më shumë le ftojmë Sara Gjordenin. Mirë mbrëma. Ej, po këtë prezentime nuk pa kishtë bërë kur një. Se? Mirë dhe të gjyrita, kjo e dyqanit në Jam Lik. Po ti i di planit e mija më mirë se unë, nërë. Po pikrish pra, sepse i di ke bërë atë lidhjen me robat e përdorura gjermane. Kur ishte kjo? Ishte që unë tashi mirë keq, por unë do t'a them të vërtetën. Ato roba janë të mbledhura në përkishat e Düsseldorfit. Po mos i nxjerr të palara këtu, nërë. Jo, do t'i nxjerrun ato. Më çfarë parfumi? Bonbon është ky malicia vazhdon. Jo, nuk është ajo, nuk është ajo, seriozisht e ke. Mos ke ngel shumë i vështirë. Jo, ky është hypnotic poison nga Dior. A, çfarë thonë? Po. Sa lek bën ky? Po bën ja ca. Sa bën? Po çfarë ti ka? Është i mirë. I mirë është. Okej, kjo ka. Sa bën pra? Bën ca. Sa bën i tash? Po bën mjaftush. Diku aty, diku aty. 200. Diku aty. Jo, thot bën më shumë. Më pak. 150. Teta. 150. E ke bler vet? Po, vetë e ka blerë. Me sigurt? Po, pëse nuk ta mbush syrin që ku jo, ka mbush. Ku e ke blerë? Në Greqi. Ku, qarë vëndi? Hondo Center. Po, i bëjmë reklam vëndi tani. Jo, s'ka problemi qarë vëndi në Athimin, në kua, në qaj qyteti? Në një vënd aty në gjitur. Në Patra. Po, të shumë orë në fizikë. A, në Po, fix. Po, pra, se di në Selani, këse që ke, që ke më duke në fisë, ke në shpi. Ka mamin që jeton në Greqi në fakt. A, shef. Dhe era, herë të shkonë. Po. Tu vazhdo në ditë është vetëm? Po. Qarë bën vetëm? Ure, po ti i di ke gjërat e mija më mirë se unë. E di pse i di unë. Më thuaj. E di se pse ti, publiku në base dhe... E njëfti publiku ush është? Qëfar e heshtë një? Jo, është gjë e mirë, është gjë e mirë. Sara ka emision të përdyshim trokit me Ermal Pecin. E vërtet. Po pse i thua Peci? Aja ka Peci? Peqin, me Ermal Peqin, shdo dit në inti vit të kë qa ore? 2 orë është nga ora 11 në 13.30, roki. Që, a që unë nuk atëm shifeni, po. A e ditë shpandon, shumica adoleshentve, se shu që shumicën e publikut e ke një mos shumë të reja në shkollë në atë orar, kështu që nuk i vëfaj. Nuk të ka parë. A mas kam parë asë nuk e din që ti e mis në vidin në prit një sekund? 2014. 2014, qarë misi e? Miss Global Albania. Miss Global Albania. Kam përfaqësuar Shqipërinë në Miss Globe 2014. Ku, çfarë vëmë? Në Azerbajxhan. Po çfarë bëra ti? Çfarë përfaqësova pak Shqipërinë kështu, si çfarë bëja dhe ika. Si e përfaqësova? Po është një kompeticion që thua ti dhe është më shumë faza, duhet të tregosh talentin, vlerat. Çfarë talenti ti për bër byrek? Jo, nuk kisha talent për të bër byrek, por që kishim disa prova artistike gjatë gjithë kohës dhe mbaj mend që i vetmi çmim që un mora në Miss Globe ishte Best Actress gjatë provave, që ishte aktorja më e mirë. Çfarë? Dhe aktorja shumë e mirë. Po kështu thon ata, unë nuk e di. S'ke vënë një varse në qafë? Nuk ka vënë një varse, se ka vënë vathe dhe mendova se mos të provoj, mos ngarkoj. Këtë të verdhën e ke marr copësh basën? Këtë të verdhën jo, e bleva të gatshme. Po pse nuk qep vet? Po nuk di të qep vet. As ka difen, nuk di ta punosh? Nuk di ta punoj. Nëse do dia do bëja diçka, po nuk di. Ja, pyetjet e mia këto janë gati. Po pse në acilit të tanë ke talent më shumë? Po me sa duket në moderim. Për deri sa jam moderat. Di të flasësh shumë. Di të flasë. Je prezantu se je fashion blogere. Ora, unë këtë nuk e kisha të gjuar për vetën. Je dhe avokate. Po, ja, ti kapë njëna jam diplomuar vitin që kaloj për juridik drejtësit përgjithshme në një universitet privat. Di marim njëna një këto. Më thuaj. Si modele. Po. E ke lënë si muhabet. Modele unë nuk kam që ndonjëherë dhe nuk besoj se ka ndonjë modele të mirë fillt në Shqipëri, paktën ato që janë këtu. Ti je fotomodele. Ikin të gjitha, po. Ikin, fotomodele. Kam qenë kur kam qenë shumë e vogël. Ish mis, si e më mis? Nuk jam më mis. Bë fashion blogere. Nuk e kam blog në fakt Instagramin, kam thjesht Instagram që postoj foto të përgjithshme. Avokate, juriste, edhe këtë e ke lënë për momentin. E lash. Po knaqesh me ato 4-5000 pound të muaj që merr aty për të bërë emisionin. E kuptoj. Me modelingun edhe me misin si u lidhe? Si u lidhe? Atëherë si lidhi ky pasion, kjo ide, që futet në rrugë? Si çdo vajzë shqiptare që ka qef televizion në fillim dhe pastaj kur i futet thotë bo bo çdesha unë që bëra këtë gjë. Se ti u pendove pastaj?
Po dhe janë penduar. Cemi? Po se përgjithisht gocat kanë shumë qef që të jenë në ekran, do me thonë, këta e them unë që jam këtu sot, e kupton ti po, ka dhe anë negative. Ka janë tre personalitet dhe, bu, luftojnë. Ka ma shëndin binjakët, more ti që e binjakët, dhe të më kuptosh muaj, që bëj 7 ma vete në të njëthën ko, po që ka anë negative televizion, i sa të duar, shëndo njëherë dhe penalizojnë, kujtojnë se je... Qa të bëjmë i taka lypur në televizion? Jo. Asnjëherë? Jo. Asnjëherë? No. E sigur. E di pse do isha shumë më lart se këtu ku jam sot, kam përshtypjen po se do. Po ti kishe lëndjen. Nëse do kishte ndodhur. Po ti s'ke dashur, s'kan qenë fytyra të bukura, po nuk ke dashur asnjëherë të ecësh në jetë të karrierës. Sigur, e di që nuk do më besoj njëri fare për këtë që do të them, por që nuk më ka ndodhur. Po pse vi s'do besoj, besoj do të shipse. E di pse se gjithë ata televizorin porno fare tash. Jo, të gjitha kështu thon, nuk më ka ndodhur. Po ka ndodhur, më ka lypur aty. Vërtet? Po, vazhdoj me lypin. Vërtet? Po. Po shikoj se ti ke ecur mirë. Ja, ba, se kam lënë, aty e kam sekretin. Ke bërë ndonjë gjë apo? Jo, të çoj deri te burimi. Edhe unë nuk të jap. Të lëvarur. Jap një pudër. Më thuaj. Me modelimun këtë e sjaruam si u lidhe, po në klipe ke dalë një herë. Që thoni ju prit se kjo është histori shumë e lezetshme, klipi i parë imi kur unë kam qenë shumë e vogël, ka qenë Kastra. Kumi? Si kumi? Tani si bëhet kur nuk e mban mend. Se mbatë më kërë vogë, se pa fajshme, se njëm ka që natë. E dia që do ishim sot me atë klipin. Në ambullon, po, ke qënë të klipi e jame, ne budo logi vogë të tike, tishe e dhurata, që më bëja dhurata. Sa e voqë këllë bëhë, shumë stili atë smartin ti dhe unë gëzoja. Po, sa e voqë, nuk kam i 3-4 vjetë ka, sa e voqë, në cikur është të gjinja. Në pak kam shumë 18, jam 23 për pak, kështu që ka ca. Në pas ka gjinjur për moshën atëre. Po, 18 mërë kam qënë, 18 për 19. Jo, kam bushur 19 se kemi bërë në vjeshtë. Sa kam mbushur 19 kur kemi bërë? Jo, e kemi bërë në mars. 19 kam qenë. Dhe në shtator un jam 23, kështu që edhe një gjimt. Faleminderit. Tani më shpjegoj pak të termin fashion bloggere. Fashion bloggere është të jesh thuajse influencuese, le të themi, ose njerëz të ndjekin për ti ke një blog tani, ke pasur një blog, si të vëmë buzëkuqin, si të fusim gishtat në vesh, si jo. Mos më ngatron me një Sara tjetër se përgjithsisht o Sara në për ekran e këtë bërë. Se Sara që ke po të televizion aty, jo. Aj, e ke i natat dhe, jeni zi. Jo, se një farë. Kolmanin duke si e ka një bjonde, një korçare. Jo, ajo shumë e bukur, ka shumë stil, nuk e një fare, nuk njemi fare. Po nuk ke qefta një vërgjë atë? Jo, në fakt ne kemi një mik të përbashkët, Niko Komani. A, me Nikon. Po. Niko e ka shumë shoqe. Po. Po ty nuk edhe se nuk të duron shumë Niko ty. E di. Po pse? Po pisha ka, po të mbajti lojën. Jo, mi s'po mbajnë lojën, i kisha Niko këtu para 2-3 emisione dhe jashtë emisionit nuk më tha fjalë të mira, realisht. Vërtet e keti? Vërtet pra ka? Jeni të dy binjakët, jo nuk e di, t'ju besoj, mos t'ju besoj. Jo, pra, tashi unë nuk, as po bëjda lavera si gjë, po deshe edhe presë këtë në montaj. Niko, të hënë, ta të regoj unë në inë, se vjen asë e lëfrova. Më tha që është një, më tha është provinciale, është një beratëse... Shko, po ta marrë shtelë qaj... të gjithë shqiptarët nga fshatrat vinë, dhe nëse semi vetë kemi gjyshrit, ose prindrit, që ti e krenarë që ti nga fshati? Të gjithë jemi pak fshatarë në shqiptarët, po nuk është qështja nga vim. Po, është qështja qëfar bëjmë? Po. Pra, rovë fshati. Shqipëria një fshati madh është, po mos ta kapim në nesesin e keq këtë. Po pse ke kompleksi jena fshati, se kuptoj dot, nuk është një problem i madh. E para, ke qua fshati? Po, Beratin unë se qua fshat. Po atërë? He pra. Jenë fakt dhe prezentuzi që tam, të jenë dhe oferta. Jeshtë shumë i keqë. Unë? Po. Ja. Nuk më ka ardhur oferta, jam thjesht më thirën për audicion dhe kam qenë audicione. A, të bërë audicion në mes 1200-1300 konkurruese që ishin. 118 më duke se ka qenë. Ka qenë 118. Edhe ti fitohë. Nuk është fakti që Ermali është nga Berati dhe një filan tjetër që njofë nga Berati. Nuk e njëhja farë Ermalin. A, nuk është se ke abuzuar ose ke dhënë një lek në i moment aty për të tyrë në emisione për të qërë moderatorë? Jo, edhe kam shumë qef t'ju sqaroj që edhe shefen e kam femër, nuk ka nga këto... Kë gjohan shefe, ato i që e blekët, Migenën. Kush është Migena? Jo, kush është Migena? Jo! Si ka imë nga që e blekët e ju? Nuk do të thuaj se ke fikse mos hanë i gjobë aty. Po, fikse pikërish, pra, kam shumë frikë. Ndërko ke marrua studimet për juridik dhe je në master. Si... Master shkencor për të drejtë ndërkombëtare dhe penale. A, je ndërko? Shumë mirë. Jam më shpër fiksim kjo. Po pëse... Nuk i tish, është si mënyrë konfirmimi. Mendo se mbajnë shumë kumë... Zotë, lutëm. Mendo se mbajnë shumë kumë në i sjetu, a mbajnë shumë kumë në i sjetu. Nëse ke krahët e gjatë dhe mbajnë. Se i keti? Normal, se mu se di. Moj, i ketë shof këto parakrasi që unë? Parakrasi i kam. T'janë nacaruar?
Me janë acaruar. Me qa i heqë qime aty mi? Si me janë acaruar, more. Janë acaruar pra të qovë si të kuqë, si me qa i heqë? Me qa i heqë? Me këshu kështë apo... Po, me ashtu kështë. Pa briskë. Me briskë, di si bëhen ato delë kështë si një krajote këtu pastaj, e mushë dhe gjitha kjo. Po pra, ka fiksim briskën sot ku dohe kanë futurën. Vërtet? Si ku dohe kanë futurën? Në biseda. Në të gjep, do më thënë? Biseda. A, në biseda. Gjera dhe shi. Në biseda, okej. Për shefë që mirë bërë që do të kemi briskën gjep, do në se qëri burë në ne, do të kemi briskën gjep. Për të ruajtur tru dhe kongës. Me Roberto Cavalli, si latat mua betin, do të takone apo jo? O, zot, ta shpjegoj një këtë historinë. Ta shpjegoj një këtë historinë, se ndoshta shumë. Shpjegoj, jo se nuk e di njerëzit. Doli nëpër portale ca kohë sepse u futa live në Instagram edhe vetëm kur shoh aty që Roberto Cavalli requested a live video. Don kujtova se ishte në një adresë false, edhe për herë të parë nuk e di pse bëra accept. Edhe del Roberto Cavalli vet. I vërteti? A, i vërteti. U fut Roberto Cavalli ishi bashkë aty. Po, çfarë thua? Ne kemi pas bër bisedat e tjera më përpara, po. Po çfarë bënda pa hingëllinte si kal? Nuk hingëllinte. Ore, po ta mendosh shipa ti bie emri Bert Kali. Bert Kali. Po. Po. Shumë e çuditshme. Si shkoi u takuat pastaj? Jo, nuk u takuam. Po pse? Nuk e di. Unë nuk kam shkuar në Milano, megjithëse. Ai Savari, atë ftoi të paktën. Po. Po bileta gjëra do t'i pagoj vet. Nuk kam hyrë as thellë në bisedë, në fakt. Oh, u çfarë mua bëti? Jesh me Roberto Cavalli, më bësh një sikur disa më naomi kam. Po, budallashe, budallashe, nuk e di domethënë, është akoma më mirë. Prandaj do të morë ato këngë, ti budallashe vogël. Jo, nuk e budallashe. Ke gjithashtu pasion astrologjin. Oh, e vërtet, mos më prekni nga kjo. Prandaj sa erdha fillova këtu binjakët, binjakët. Dhe nuk e ke lënë vetëm në nivel pasioni, por do ta bësh zyrtare, kam dëgjuar me një kursa diçka. Po deshe mund të vime t'i shovim i jetë bashkë. Këtë, në fakt nuk kam deklaruar. Shpjegoj unë astrologji, do ende, nuk e kam deklaruar ende, me gjitha të po e kam një projekt me astrologjin në dorë, kam shumë vite që në dojë. Vigjeresha. Jo, vigjeresha. Mhm. Je ashtu si që ke shenjën. Kam të gjua lartë e po, në sensi që e virgjit e po për njëri unë e duhur. A di se qëfar thonë për vigjeresha që njerëzit nuk duhet të gënjen nga shenja, sepse personat e shenjës vigjereshës kanë seksualitet e lartë. Nuk e di pse. I ke të lartë. Nuk kështu thon. Çu thon? Po. Përgjithsisht. Po ti ndërkohë po pret njëri unë ideal sa të martohesh që të jepesh. Se po diskutojmë për këtë. E dëm. Unë si binjak jeni gjë për të thënë? Jeni krejt e kundër ta e shenjë thon. Jeni... E marrë vesh. Pa përmbajt shumë. Në fakt e tham që jeni a berat, i dja shprejnë për ju beratset? Si është ajo? Një berate, në bësh do natë... Një sekund, me këte intonacion është, apo... Një berate, në bësh do natë, ajde këtu në govac. Ajde, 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 ti me shkum. Jo, në pak nuk e kam të gjuar. Ajde, ajde, ti me shkum, ajde në lumë, o sumë. Je sigur që është këtu? Oke. Jam shumë i sigur. Je ftuar sot në fakt për 8 marsin. Dita e shqiptarët ku festojnë, në fakt është dita ku femra duhet ngrihen, shqiptarët festojnë. E vërtet, kjo në shqiptarët e festojnë këto, po duhet të jenë protesta në fakt edhe femra që kërkojnë të drejta e tjerë. E pra, ja, ti na thoj diçka më shumë, ai përballen një herë me diskriminim gjinor, le të themi. Gjinor jo, por kjo që the ti për origjinën po. Që na belan. Megjithatë ka ndodhur vetëm në fillim. Më pas nuk është se ma kanë përmendur shumë, po pjesën ti pas problemi që jena Berati. Po pse? Jo probleme. Probleme nuk kam pasur. Se kam gjykuar. Se kam përshtypjen se nëse një njeri provinciale kështu gjërash. Nëse një njeri do diçka e bën, e gjen, pavarësisht se nga është, por që gjithsesi ato fjalët janë. Nuk e bër kompromis asnjëherë, domethënë. Jo. Kam marr atë që bëra atë gjën që jo, kam marr atë që kam mundur të marr. Pa u munduar të bëj këtë gjën, se thash do isha shumë më lart sot. E marr vesh. Sa ti je vetëm 22 vjeç? Po. Edhe në fakt duket që i ke vënë gjërat shumë në vi. Çfarë? Çfarë planesh ke? Çfarë planer? Si fillim mbaroj shkollën njërë, se përveç vetes kam edhe familjen nga mbrapa që gjatë gjithkohë shkolla. Të thash do mbaroj masterin, pastaj vjen magjistratura, pastaj vjen ato shkallët e tjera. Dhe i familjen në njërë do bësh? Nuk e di. Kur ti e shkruar? Me gjitha të dëshira ime ka që unë të bëhesh anë në shumë e re, por nuk kam gjetur një partner që do të njëti që të bëhesh. Do të gjemë? Shumë njëri. Hama, sugjeron të njëmë. Do, mendojme, do të shkruar me mesaj. Okej. Sara, unë të falenderoj shumë. Faleminderit ty. Faleminderit ty. Jo shumë i mirë. Faleminderit publiku, faleminderit të gjitha vajzat dhe gocat të bukura që un kam për publik. Gra, shijoni jetën, kujdes nga këta burra me këtë mesazh. Pa, kujdes. Jo, kujdes jo nga mua, por ata burrat. Kujdes nga burrat, po edhe nga femrat e tjera, jo më pak. Femra, kujdes nga femrat e tjera, edhe për këtë mbrëmje ne ikim shihemi javën tjetër këtu në RTV ora në Late Night Show. Hey.
That Show!